إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده عليه الصلاة والسلام. Falënderimet I takojnë të madhi Zot xheletaala. Paqja, mëshira e Tij qoftë mbi profetin e Tij, mbi familjen, shokët dhe mbi gjithë ata që ndjekin udhëzimet e profetit deri në Kiamet. Vëllazër, çdo njeri në jetë ëndron të jetë I suksesshëm. Ky është fillimi. Ndërsa mbarimi I njeriut ose qëllimi final I këtij suksesi, njeriu më shumë ja dedikon dhe më shumë ëndron për fëmijët e tij. Prindi çdo sukses që ai e ëndron në jetën e vet, shet diçka para vetes, ëndron në botën e tij të mbrëmshme, ja dëshiron evladit. Para ta prindi është e krijesa e cila çdo ditë jeton mes frigës që mos vallë evladi po dështon dikon dhe mes shpresës se ndoshta do ja del një ditë mbar që ai ta bën prindin e vet krenar. Neve sot në kohën që jetomi si prind, si përgjegjës, si edukator, si krye familjar, më shumë kemi nevojë të bëhemi e referenca e parë për fëmijët tonë. Kemi më shumë nevojë të bëhemi shok për fëmijët tanë. Kemi nevojë më së shumti sot të bëhemi ai prindi model që fëmijët tanë modelin e parë që e përqafojnë e kanë brenda shtëpisë. Për ata vëllezër, edukimi I fëmijëve mbetet projekti më I madh I jetës së njeriut. Ajo është pasuria, ajo është tregtia, ajo është biznesi, ajo është karriera, gjithçka është. Po që se ja dole mbar për të nxjerr evlad të suksesshëm nesër, ti do të jesh njeriu që ke me vete tregti, ke biznes, ke pasuri, ke karrierë, ke të ardhshme në këtë botë dhe në botën tjetër. Po që se dështuam në edukimin e fëmijëve tonë, atëherë gjithçka tjetër rënohet së bashku me të. Për ato kur shpyet një ndër dietarët e kohës bashkëkohore, e pyet gazetari I thot se kohëve të fundit nuk po të shohim se po nxjerr ndonjë projekt konkret. Thot për shembull ndonjë libër, ndonjë emision televiziv e kështu me radhë. Thonë kohëve të fundit po të shohim dhe thot se je duke u marrë shumë me fëmijët e to në rrjetet sociale. Po I poston fotografitë, videot, parktohesh me ta, po lun me ta. Dhe përgjigje e këtij atë se ka qenë cinike do thot përballë gazetarët atë ka qenë kuptim plote kur I thot pse a ka projekt në këtë jetë më të madh se sa më marr me fëmijët e to? Nuk ka projekt më të madh as për nanën as për babën në këtë jetë se sa të mirët me edukimin e fëmijëve të vet. Sot për fat keq shumica ose një pjesë e madhe e prindve e kanë gabuar rrugën e cila e çon fëmijën drejt suksesit. Duke menduar se vetëm ngritja e standardit në jetën materiale është ajo që e bën fëmijën suksesshëm, jo. Për ata të njëjtit prind, të cilët mendojnë se vetëm për t'u ngrit fëmijëve standardin e jetës, ti kështu do t'ja dilsh mbar për me pas ata nesër një të ardhmë ose me qenë suksesshëm, dhe ky prind pastaj bën çmos që gjithë angazhimin e vet ta bën për të për ta ngrit këtë standard dhe harron se ai me kohë të gjata, me kohë të tëra nuk ka brenda shtëpisë. Edukimin që është përgjegjësia e prindit nuk mundesh mja dhënë do thot me gjana materiale. Plotësimi I standardit jetësor
është diçka e nevojshme që e kërkon natyrshmëria e njeriut. Por kjo nuk mjafton vëllezër, nuk mjafton vetëm ato aspekti material, i standardit kohës që ti nëse ja ke plotsu ose i ke bo fëmijët të që t'jenë suksesshëm, jo. Është diçka tjetër që është bazike, është themelore, ajo është edukimi i fëmijëve, do thotë me të cilën sot shumë është mëse i nevojshëm çdo prind të këshillohet dhe çdo prind të jetë më syqel, do thotë sepse ai ka para vetes pasurinë e dynjas. Po që se nuk e rujti këtë pasuri, po që se ti nuk je ai që kujdesesh, atëherë do ta merr dikush dhe do ta keq përdor pasurinë tënde. Vëllazër, sekreti i suksesit të fëmijëve nuk ndalet tek materialja, por tek ato udhëzimet prindrore që e jep fëmijëve dhe mundohesh ndal këto parimet jetës t'ja mbjellësh dhe ato ta përcjellin çdo herë. Andaj, ne si prind asnjëherë nuk jemi garancë për suksesin e fëmijëve tonë. Edhe njëherë, ne si prind asnjëherë nuk jemi garancë për suksesin e fëmijëve tonë nesër, por ne mundemi mu bo rruga e suksesit fëmijëve tonë. Neve nuk ja garantomi fëmijëve dhe nuk duhet që t'ja garantomi suksesin, sepse këta nuk mundemi me bë. Por ne mundemi t'ja garantomi diçka fëmijëve tonë, se nëse ndjek këtë rrugë, ti do t'jesh nesër njeri i suksesshëm, sepse unë këtë rrugë e kam kalu qysh para teje. Andaj, neve më shumë se kur kemi nevojë sot t'ua tregojmë fëmijëve rrugën drejt suksesit dhe thjesht dështimet e tona në jetë duhen të shndrohen përvoja të reja për fëmijët e tonë. Dhe t'i themi atyre që atë që neve kemi dështu dhe asaj rrugës ose ati qorsokaku që kemi kalu, ti nuk duhesh të shkojsh dhe ta trasosh këtë rrugë, sepse do dështosh. Por ti do të kalosh në për këtë rrugë drejt suksesit. E para në jetë, duhet që fëmijëve tonë t'i mësomi se ata të kenë një qëllim në jetë. Duhet t'i mësomi fëmijët tonë vëllezër që ata duhen me pas një ëndër dhe këtë ëndër duhet me ndjek. Ëndrës duhet mi shku mbrapa për mu realizu aja. Për me një kusht, ëndrën mos mi atregu askujt. Allahu tha nëpërmes gjuhës së Jakubit alayhi salam, qale ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika. O birja mos ja trego ëndrën tënde as vëllezërve tonë. Dhe do ta ndjekësh ëndër derisa të realizohet. Kështu prindi, ai që sheh më larg se sot është ai i cili i tregon fëmijët vet se ti duhesh me pas një ëndër dhe duhesh me pas një qëllim në jetë që duhesh me shku pas tij. Nuk je krijesë e paqëllimshme në këtë rruzull të kësor që je ardh, duhesh me pas qëllimin tënd dhe duhesh me ndjek ëndrrën tënde derisa të realizosh. Mund me zgjat një vit, mund me zgjat 5, 10, 20, 40, para vdekjes mund me realizu atë ëndër, por me një kusht, ajo duhet më realizu vetëm prej teje, jo prej dikujt tjetër. Motivimi i fëmijëve do thot me fjalën ti je i madh. Sot kemi nevojë që fëmijët tonë të edukohemi me këtë fjalë. Ti je i madh, ke vlerë. Ti do të kesh pozitë brenda familjes. Ti ke aftësi që mos t'i lami fëmijët tonë vërtet të jenë të vegjël gjithherë të ngjitur. Dikush për fat të keq e lën evladin e vet jetë i vogël çdo herë. Në sjelljet, në fjalët e tij, në komunikimin e tij, të mendumit e tij, është gjithherë ai fëmiu i vogël që kur nuk është rrit. Truri i tij kur nuk ka kalu do thot me moshën dhe me trupin që e ka ai sot. Andaj vëllezër ti motivomi dhe ti ja vendosmi fëmijëve tonë këtë parim se ti je i madh dhe ti ke mundësi me bëj gjëra të mëdha. Prej gjërave të cilat duhet si parim të jetës t'i japmi fëmijëve tonë është ti tregohemi atyre se suksesi yt e ardhmja jote varet veç nga i madhi Zot. Mos i lidhni suksesin e fëmijëve tuaj as me veten tënde mos i lidh. Mos e lidh do të suksesin e fëmijëve tu me asnjë krijesë mbi rruzullin toksor. Por le ta dinë se suksesi im varet nga Zoti. Me një kusht që ti pastaj do të mundohesh dhe do ta jepsh maksimumin jetë për të arritur atë sukses.
edhe pse varet nga Zoti. Do ta bëjsh maksimumin që ti ta arrish suksesin tënd dhe peshat e Zotit ti tregojsh fëmijët se pesha reale është ajo që peshohet me peshojin e Zotit. Dhe asnjë njeri nuk mundet peshohet drejt dhe asnjë njeri nuk mundet të jepet vlera e tij e mirëfillt në këtë botë deri atë ditë kur çdo njeri do të vlerësohet para Zotit. Andaj as mos u zmadho kur njerëzit të japin epitete, kur njerëzit japin gjana që të bojnë shumë i madh mundi, e as mos u voglo kur njerëzit japin gjana të cilat ti nuk i ke. Por ti rri ai që je, njihe veten tënde dhe dije se pesha jote është ajo peshë që peshon vetëm tek i madhi Zot. Përndryshe, vlerësimet dhe matjet e kësaj bote janë të pavlera dhe ato përfundojnë, do thot ku përfundojnë në këtë jetë. Dërsa vlerësimi real i çdo njërit prej neve këtu dhe çdo krijesës do t'i jepet vetëm para të madhit Zot. Nga fjalët e njerëzve nuk shpëton, jepni këtë parim fëmijëve tuaj, që mos të bëhen ata peng i fjalëve të njerëzve. Sa ka sot fëmijë, sa ka sot do thot njerëz që në jetën e tyre kanë dështu sepse kanë qenë peng i fjalëve të njerëzve. Për fat keq në këtë shoqëri që jetomi, do thot shoqëri që ka element, ka sens të paragjykimit ndaj njerëzve, qoftë me aftësi të veçanta, ndaj njerëzve që nuk duken sikur na, ndaj njerëzve që mund me pas diçka mangut që ne e kemi, pikërisht këto janë ato fjalë që shumë e njerin e kanë lënë mbrapa një jetë. I trash, i holl, i gjatë, zhdrëpi gajbës, sa i madh kokshe, sa i vogël, a nuk po sheh mirë, a çfarë je. Do thot këto gjana do thot vëllezër, edukoni fëmijët e juve që mos jenë peng do thot i fjalëve të njerëzve. Sepse ato nuk ndalen kur, ato nuk mbyllen kur, por suksesi jot varet vetëm atëherë dhe do t'ja dilsh vetëm atëherë kur nuk i ndëgjon fjalët e njerëzve se çfarë thojnë mbrapa. Mbajtja e përgjegjësive që mësojnë fëmijët e tonë që ata duhen me qenë të përgjegjshëm. Jeta është e mbushur me plot përgjegjësi. Dhe përgjegjësive nuk duhet me ik, por duhesh mu përballë me to. Nëse don me qenë i suksesshëm nesër, dije që ti duhesh mu përballë me përgjegjësitë tua. Në atë moment që ti je përgjegjës për punën që shtu është dhënë, për problemin që ke shkaktuar, ti je përgjegjës dhe mësoni fëmijët e juve që mos ikin prej përgjegjësisë. E ke bo fajin, ti duhesh të jesh përgjegjës nëse don me qenë i suksesshëm. Nëse don me dështu, fillimi është atëherë kur njeriu ik prej përgjegjësisë së tij. Mos i rënoni do thot personalitetin e fëmijëve të juve. Jepni mundësinë që fëmijët e juve të kenë personalitet real. Ndal gadal ta ndërtojnë. Mos kërkoni asnjëherë prej fëmijëve të juve që ata të jenë sikur jo. Ata duken sikur jo, të veshën sikur jo, të hajnë sikur jo, të mendojnë sikur jo. Ja, jepni lirinë e tyre që ata të mendojnë pak më ndryshe, por gjithherë duke qenë si referencë referuese drejt suksesit të fëmijëve. Do thot asnjëherë fëmijëve ju mos i lejoni do thot që ata të bëhen do thot servel ndaj dikujt. Mos shkoni do thot në përdyrë të shkollave do thot për mia përmisu notat e juve. A dini se një pjesë e juve prind shkoni do thot në fund vitit, fund semestrit do thot dhe gjeni nalt apo poshtë ku janë profesor dhe ku janë arsimtar dhe kush e njeh këtë profesor dhe këtë profesor që m'ja rregullu dhe m'ja përmisu notë. A dini ajo? Po. Na jemi ata që e bomi këtë gabim fatal. Na jemi do thot ata që e po e rënomi personalitetin e fëmijëve tonë. Na jemi ata të cilët po i mësojmë fëmijët tonë se vetëm me intervenim në çështje të caktuara të jetës ti mundesh me shku përpara jo vëllazër. Lejoni fëmijët e juve që të kenë personalitet, të jetojnë krenar, të jetojnë me ato që ai ka merituar në jetë. Sepse të gjithë ata të cilët jetën e tyre e ndërtojnë me kësi rrugë të shkurta, gjatësia e tyre është e shkurtë. Gabimi i tyre është fatal. Ata janë ignorante së ardhmës, të cilët nesër do të jepet përgjegjësia për ta udhëheq, për ta menaxhu një shtet, një karrik të fesë, një ulse të mjekut e kështu me radhë. Dhe pastaj ne pikërisht do të jemi ata që do t'i vumi pasojat.
krejt këta sot që i shohmi që e kanë kriju këtë amullim brenda shoqërisë tyre, nuk janë më shumë se sa një pjellë e cila dikush ka intervenu dhe thot në kalumën e tyre. Një dorë e cila ka shkrujt për mja, në nshkru dhe për mja vullos një deftes, apo një diplom, apo për mja dhonë për parsi, apo për mja dhonë një not. Dhe sot e 20 vite, po i bami pasojat të saj, dhe do t'i bami ende nëse neve nuk jemi të vedishëm për atë që po e rënomi personalitetin e fëmijëve tonë. Leni fëmijët e tonë që të rritën, të edukohen, të kenë një personalitet dhe të mundohen që këtë jetë duhet me dalë në djersa për me morë atë që te e meriton. Kaq shumë e thjeshtë. Po që se ja don të mirën e vladit tanë. Nëse nuk ja don të mirën, atëherë shko dhe rri me orë të tëra tek shkolla, tek dyrë të shkollave aty dhe tento gjithherë që fëmijët në ta mbush atë librezën e kuqe me nota 5, sepse tek e fundit një ditë nuk ta kërkon askush diplomën dhe askush nuk ta kërkon librezën e shkollës, por ta kërkon aftësitë tua, komunikimi të punës, sa i gatshëm për më përballë me përgjegjësitë tua. Dhe mësoni dhe thot fëmijët e ju dhe më e madhja që sot ata kanë nevojë për një model praktik. Ata kanë nevojë për vetë disiplinë, për aftësitë komunikimit efektiv, për vetë zhvillim. Ta dinë që mi thon dikujt jo. Mësonja do thot. Mësoni sepse është ky sekret i suksesit fëmijëve, kur ne ja mësomi fëmijëve me thonë jo dhe me thonë po. Pastaj që ata ta ndryshojnë qasjen, jo të tjerë ndryshojnë karshit ti, por ti mësomi fëmijët e tonë që ti duhesh me ndryshu qasjen tonë dhe ndaj njerëzve dhe të jetë gjithherë i mirësjellër dhe e fundit është ai projekti madhor që nuk guxon asnjëherë fëmiu të largohet, është projekti lexo. Lexo. Nëse don me qenë i suksesshëm në jetë, duhesh me lexu. Sa herë që lidhet diçka me suksesin e fëmijëve të ti përkujtoj atij se duhesh me lexu. Për me arrit diçka duhesh me lexu, për me kontribuar në këtë shoqëri duhesh me lexu. Ren është projekt madhor, është fjala e parë e Zotit që ka zbrit mbi këtë tokë dhe mësonja do të thotë fëmijëve t'ju që kur t'jenë në gjendje në përballje se në prag të suksesit, le ta lutin Allahun xheletala ashtu siç na ka mësuar profeti sallallahu alaihi wasallam për suksese, ku thot Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla. O Zot, nuk ka lehtësim në punë, vetëm atë që ti e lehtëson dhe ti, po që se donoj Zot i madh, e bën të vështirën të lehtë. Kjo është një ndër duat profetike që profeti sallallahu alaihi wasallam na mësoi kur neve dëshirojmë një jetë të jemi të suksesshëm dhe përballemi me ndonjë pengesë. O Zot, ti e bën lehtësimin çdo herë në çdo vepër, në çdo hap të jetës son, ti lehtëson gjërat, po që se don o Zot, edhe gjërat më të vështira që neve na duken në botën tonë të brendshëm, ti kur don o Zot e bën lehtë dhe qelën pastaj dyrt e hajrin këtë dunja. Elus Allahun xhela taala që t'jemi nga ata që t'jemi ne fillimisht të suksesshëm, pastaj t'jemi ai modeli që nëse do të edukomi dhe do t'ja mësomi rrugën drejt suksesit fëmijëve tonë, asnjëherë duke mos ja garantuar atyre, por duke i mësuar se cila është rruga e suksesit.